Jo, jo, pati. 24 vjetori i rënjes heroike e dita e qendrës kulturore që mban emrin e tij u shënuan bashk. Heroi i kombit Mensur Zymberaj në 1999 që ra në betejën që u zhvillua në zonën e Mileskës, në tre këndshin pojata e molla abazëve, krushe e madhe që ndres, u përkujtua nga udhëheqës komunal e familjar. Kusht nderit të ram shumë dëshmorë, ndër të cilët edhe njërin ndër themeluesit e celulave të para të ushtrisë qirintare të Kosovës në rajonin e Anadrinis, respektivisht zonës operative të Pashtrikut, heroi i kombit Mensur Zymberaj. E në anën tjetër, drejtori për kulturë, rini dhe sport në Rahovec, Afrim Dina, qendrën e cilësoj si ruajtëse të vlerave. 28 maj është dita kur ne prezentojmë pararush arritjet e synimet tona të qendrës e kulturës që mbanë me krenari emrin e njërit për heronëve të luftës tonë që gjendare Mensur Zymberaj. Këtu pati edhe këngë e poezi. Dërata që interpretuan ishte edhe vajza e heroit Mensur Zymberaj, Plaka Zymberaj.